Po ngurdhin përbuk, Rama Anamashtroi nuk ka shpresë që qytetarë na jep një shpresë. Kështu kanë shkruar disa qytetarë në murin simbolik të Eksodit. Kryeqytetasit mendojnë se papunësia dhe varfëria janë arsyet që i bëjnë shqiptarët të kërkojnë azil. Nisma Thuri e shoqërisë civile thonë se këto shkrime janë një pasqyrë e realitetit në Shqipëri. Unë shkruajta mungesën e punësimit dhe keq administrimin dhe mos funksionimin e administratës. Por mua është thelbësore që ky vend të fillojë të mendojë dhe të veprojë se si mundi punësoj shqiptarët. Në parlamentin jon sot është i marr peng në kuptimin e debatit jo produktiv. Në fakt atje duhet vlojë dhe duhet jetë tribuna ku duhet debatohen hallet dhe arsyet sepse po ikin shqiptarët, çfarë duhet bëjmë ta ndërtojmë një vend më të mirë dhe më të bekat. Vendosëm të ngrinim të murin e flet rufeve, tek e cila çdo qytetar shqiptar i cili ka ndërmend ose i shkon në përmend këtë largohet, të shkruajë arsyen e tij dhe të ri ngulur, ta ngulim me një gozhë aty në simbolikën e të qëndruar të ngulur deri në zgjidhjen e këtij problemi. Çfarë shkruajtët? Dhe të shkruajë qeveria e sotme një komision nga pushtetarë që ka këtu, edhe të verifikojë çdo shtëpi të zonës të Tekusit. I kam shkruar dhe zonën e komunës Surrët, që unë jam invalid, edhe dhvejnë zonët të kërkuje drita që i kam papaguje, që ofë gjenin ekonomike se sa hargjoj unë me diloma. Eksodi shqiptarve kryesisht në Gjermani, prej ditësh është një debat i nxehtë politike social, ndërsa shoqëria civile po celuan një rol të ndërmjetëm në këtë aktivitet, duke i dhënë mundësi politikanëve të njohin arsyet pse shqiptarët duan të lënë vendin.